Reperi Stresi ka folur shpesh për ish bashortën e tij Casey-n brenda shtëpisë Big Brother VIP Kosova dhe ka shprehur pendesën për tradhtinë e saj. Mirpo ditën e sotme ai ka rrëfyer për herë të parë një sëmundje të rënd nga e cila vuan Casey. Stresi ka treguar se ajo ka tumor dhe kist në tru. Teksa porofei para banorëve të dënuar, reperi u përlodh dhe tha se për këtë arsye flet shpesh për të, pasi kjo është brenga e tij më e madhe. Në fund reperi u mërzit dhe u ngrit nga shtrati për t'u qetësuar.